som lekvinnan var med i GP, Union Zonas Yrtek Education Center, dhe këtu vi për të mësuar kodimin e lojrave kompjuterike. Unë e Tech Education Center i kam krijuar disa lojra duke përdorur programimin me bloqe. Programimi me bloqe është shumë i lehtë dhe ne e mbronim një kod dhe e i bashkojmë me këto dhe del dhe karakteri lëviz ose bën diçka dhe në fakt ne krijojmë një kod. Në lojën e fundit e kam bërë këtë projekt dhe këtu e do të shëtojmë disa aliena dhe tu do të zgjidhim shpejtësinë e alienave. Nëse zgjidhim 1-shin është më ka dalë, nëse zgjidhim 2-shin është mesatarisht dhe nëse zgjidhim 3-shin është e vështirë. Dhe këtu do t'i zgjidhim karakteret dhe me up arrow do t'i shëtojmë alienat. Nëse mbysim 1, shtohet 1 pikë dhe nëse bëhet më shumë se 1-shin leveli e fitojmë lojnë. Dhe këtu do t'i tregoj kodit që kam bërë projektin. Dhe këtu do të pyesim a duhet të zgjidhim më të vështirë, më të lehtë apo mesatarisht. Dhe këtu është funksioni për të zgjidhur karakterin. Ja këtu. Dhe këtu, nëse zgjidhja është 1, atëherë nëse kemi bërë 1 më të lehtë, zgjidhja është 1, atëherë karakterin do të bëjmë të ngadalë dhe do të jetë një alien që do të jetë më i ngadalt dhe nëse zgjidhja është 2, atëherë karakterin do ta shpejtojmë pak më shumë dhe nëse zgjidhja është 3, do ta shpejtojmë më shumë. Dhe këto është nëse repeat forever, ta zgjidhim gjithmonë, alieni të shkojë poshtë gjithmonë. Dhe këto është one up arrow, atëherë nëse prekim si gjithë në lartë, atëherë ajo të gjuaj top të kunç. Dhe këto janë ato eventat që mund të përdorim për të shkuar djathtas ose majtas. Edhe këtu është nëse humbet, atëherë rezultatit të jetë 0 dhe. Në këtë loj e kam paraqitur Flappy Bird dhe i kam ndryshuar karakterin dhe kam ndryshuar skenën. Dhe këtu e kam bërë një peshk, është ndër ujë, dhe këtu janë disa lule që duhet i ka përcejmë ato. Nëse i ka përcejmë njëherë, atër në ashtohen pikë. Shpresoj si më që ju përqyën lojrat e mija që i kam përduar. Nëse do një për një të ardhë më të mirë, bashkohen i me ne në Tech Education Center.